Mirë, rikthehemi miq në program për të ndalur tek pjesa e tretë. Do të kemi një çift të cilët kanë 3 vite së bashku, por zgjodhen që vetëm disa ditë më parë të kalonin 2 javë të mrekullueshme në Shqipëri. Ashtu të paktën besojmë ne nga videot që ata kanë shpërndar. Është Fjeke dhe Max, të cilët kanë kaluar 2 javë pushime dhe i kanë shijuar shumë, e kanë treguar këtë edhe nëpërmjet videove që kanë shpërndar, siç duket të paktën nga pamjet mahnitse, urat me harqe, vendet turistike, po ku kanë shkuar ata vallë dhe pse zgjodhen këtë radhë dhe vizitonin Shqipërinë. Ne do të komunikojmë sigurisht në anglisht, po do të kemi mundësinë që të përkthejmë në mënyrë simultan edhe bisedën tonë. I themi mirëmëngjes Fjeke dhe Max. Good morning, guys. Good morning. Welcome to the morning show. Good morning. Hi. Thank you. Firstly, we would like Nice to to be know. here. Thank you. First, we would like to know what it's like to travel in Albania. I pyes si është të udhëtosh në Shqipëri. Well, it has been really fun. It's a really beautiful Është country. shumë qef, është një vend I bukur. I was- Please continue. I will be Yeah, we will translating translate all it. the time. Yeah, we will translate it simultaneously, so it's okay. Okay. That's, yeah. We didn't want to interrupt, but No. no, it was been really nice for us. Like, especially we really didn't had like any big expectations or something. Yeah, we Nuk knew it was going to be really kishim- pretty, but eventually we Nuk also prisnim found like diçka të everybody was madhe, so helpful. Por u knaqe, me shijuam had a atë really nice që time here. përjetuam në Shqipëri dhe kaluam një kohë të bukur. But what were the first impressions? Let's maybe start after the first impressions. Why did you choose to travel in Albania? How did you decide to do your vacations in Albania? Pra, Pse pse zgjodhen? vendoset? Pse vendosen që të vinin në Shqipëri edhe si e zgjodhen që të jetë vendi I tyre I pushimeve? I was on social media, TikTok, Po qëndroja në rrjete I saw sociale, në that TikTok, Albania was dhe quite a pash hype që this summer. Shqipëria ishte trendi I momentit. Yeah, we decided to go Kështu që ne there for vendosëm holidays on the për të shkuar me after pushime season, në so Shqipëri mid-September. pas datës 1 shtator. Yeah, it was really nice because of Ishte the një videos I eksperiencë saw. It was bukur, quite sepse ajo që ne pam busy and full of tourists, but it ishte që ishte wasn't një vend bad. And plot we had, me like, the turist, whole një vend I gjallë. place to ourselves. I feel like, yeah, there was no waiting in lines or, yeah. And we just knew that like probably we thought like maybe if we wait a few years like everybody it's gonna be like way more busy already. Plus që menduam se nëse presim disa vite, Shqipëria do të jetë një vend shumë I populluar, që vendosëm që ta bëjmë këtë udhëtim sa më përpara që një farë mënyrë edhe ta zbulojnë apo ta shohin në një periudhë që nuk është kaq shumë e ngarkuar nga turistët. And your first impressions? Yeah, really good. Yeah. Impresionet tyre të para ishin shumë të mira. What did you like the most? We have, Çfarë ju pëlqeu më shumë? We have the burek of burek. Kemi ngrënë burek. In Holland, in a bakery, but it was not Në një the same furr as buke. in Albania, and I love it, and I ate it every day. Kemi ngrënë një byrek në I një ate that furr buke every në day, duket në and Holand, por kur kemi I love ardhur në the Shqipëri dhe food. kemi provuar nuk ishte një tashi, Which ishte one? shumë I mirë. Which one did you like the most in Albania? Which burek? Cilin byrek keni pëlqyer më së shumti? Well, I don't eat meat, but I really Nuk love the e ha one with feta and spinach, of course. mishin? But I never had the potato one in the Netherlands, but I really liked that one as well. Oh, byrek me patate. Okej, byrek me patate kanë provuar, duke qenë se nuk e konsumon mishin, po na tregonte. Lovely. Which cities did you visit during your vacation in Albania? Cilat qytete vizituat gjatë pushimeve tuaja këtu? Yes, we started in Berat. E nisëm me Beratin? It was really pretty. And Ishte shumë then I we bukur. went on to Dhe Gjirokastër. pas shkuam në Gjirokastër, Also really pretty. gjithashtu shumë I bukur. And from there we went on to the coast. And then Dhe we nga went aty to shkuam drejt Rivierës, Himare, and after në that Himar, to Vlora, në Vlorë, and from Vlora back to Tirana. dhe nga Vlora pas u kthyem në Tiranë. And yeah, we still had like a lot more on our list. Dhe kemi but shumë të we tjera had to në choose listë. Because we had 2 weeks. Are you coming back? So for that we still have to come back. Yeah, Yes. we are planning for a next trip to the other side of Albania because In the north? Now we Ata presin që të definitely miss rikthehen also sërish things në in the Shqipëri south, sepse thonë që kanë shumë vende të tjera but we pa also parë. want to do the east and like Kokosje and
to Lake Ohrid, but also Duan të vizitojnë Lake Skåne pjesën in e north, lindjes, and, si like, Korçën, visit all the places around it. liçenin e So we Ohrit still dhe need gjithë more zonën time. andej. Kështu që ju duhet më shumë kohë dhe presin që të vinë sërish vitin tjetër. Which was your favorite city and what did you like the most in that city? Çfarë ju pëlqeu, cili është qyteti juaj i preferuar dhe çfarë ju pëlqeu më së shumti aty? It's a hard one. Është një pyetje vështirë. I think Gjirokastër. Mendoj që Gjirokastra. Yes. I think we got really Well pronounced. yeah. Yeah. Okay. We try our best. Yeah, I think we got really spoiled with the UNESCO World Heritage. Lastuam nga vendet e trashëgimisë që mbrohen nga It's so UNESCO. pretty. We don't have anything like that in Europe, I think. Yeah, we've got other nice. Nuk kemi beautiful parë, cities, but thot, this një was, qytet apo një vend something different. We never tjetër saw that në before. Europë si Gjirokastra. But did you And like the the way to fortress? get there was like a whole adventure on itself with the car and Yeah, it's, how steep it's, the it's hill steep, was. steep for the Yeah. city. Po tregon edhe për terrenin, ndoshta që ishte pak një lloj aventure për ta Gjirokastra, ndoshta edhe për shkak të rrugës që është me gur. What was the most beautiful story or legend you heard in Gjirokastra? Because Gjirokastra is full of them. Legjenda apo historia më interesante dhe e bukur që keni dëgjuar në Gjirokastër, si Gjirokastra ka shumë prej tyre. Well, I'm thinking. I did really love the Ali Pasha Bridge in Gjirokastër. Oh, ura e Ali Pashës në Gjirokastër. Yeah, what was like. Yeah, I'm not. And not only about the Soviet bunker. Për bunkerin, but yeah, we for went to the Soviet bunker, and it's maybe not the most beautiful story. Tirana. But it's a story. It's a real story. It's part of our history. Po flet për bunkartin i cili ndodhet në Tiranë, që sigurisht i ka lënë një lloj impresioni, sepse është për periudhës së komunizmit, që sigurisht ngjall gjithmonë interes, edhe tregon që është një periudhë që nuk është kaq e largët nga momenti. Why everybody is so happy to have like the tourists now, and like why everybody is so nice to us is because I think maybe you're just opened up to everybody, everybody is just like really willing to show their country. Shumë të dashur edhe kanë dashur t'ia tregojnë vendin udhërefyesit e tyre për gjatë këtyre pushimeve dhe i ka bërë sigurisht përshtypje. Do you miss this kind of culture in Europe? You think that's very attractive to European tourists? Ju mungon kjo lloj kulture në Europë, pra nuk e gjeni në Europë dhe mendoni që është tërheqëse për turistët evropian? Well, I think like I miss this in some other countries. Se më mungon kjo në shumë shtetet e Europës. Albanian, like kjo është diçka shumë shqiptare. Really Albanian. Diçka shumë shqiptare. For instance, if you go to Croatia, nëse shkon në Kroaci, every lake there is or every sea there is, you see all the playing things in the water, and it's like not so pure anymore. Dhe thot që like not even only Croatia. Uji, deti i Kroacisë që shumë i lakmuar, duhet të thënë nuk është kaq i pastër dhe kaq transparent sa që është në rivierën shqiptare. Dhe sheh shumë gjëra që janë vetëm në Shqipëri dhe nuk janë më në vendet e tjera të Europës që përfshin këto dhe natyrën. A backpacker lifestyle going on in Albania, like we came at the airport of Ne Tirana. erdhëm në aeroportin e Tiranës dhe gjetëm njerëz duke udhëtuar, shumë njerëz duke udhëtuar dhe drejt Beratit. Gjithë ishin shumë të sjellshëm, kishte edhe grupe njerëzish thotë që i kishte parë që edhe po udhëtonin. And did you see a lot of tourists in the airport of Tirana who were traveling in different locations of Albania? Yeah. Yes. So we did see a few tourists at the start in Berat, and we saw them in the next cities as well, because we did do the same. Përveç aeroportit që kanë parë të mbushur me turistë, edhe në Berat kanë takuar një grup turistësh që më pas i kanë parë, kanë rastisur me ta edhe në qytetet e tjera, që do të thotë që ka pasur që kanë qenë shumë të interesuar për vizituar dhe zonat e tjera të Shqipërisë. Ashtu siç ndodh në fakt edhe me turistët e huaj, të cilët bëhen ndonjëherë bashkë dhe përmendin në fakt fjeke edhe backpackers, për ata të cilët udhtojnë me çantë. Me çanta shpine, marrin çantën me vete edhe ku ti kap nata, ku ti zër nata.
So tell us about your experience with the barber, Max, in Albania. Did you get a Albanian haircut or Balkanian haircut? Na tregoj pak për eksperiencën me barberin, tash për ke një prerje flokësh si shqiptar. But I was really not in we were already in Albania for like 10 days or something. Ishim në Shqipëri për 10 ditë. I just saw that everybody, every guy had like more or less a bit of the same haircut. Shumë të model flokësh që më shqipni mua. And we don't have and so I thought like, and I really needed to go. Dhe unë se s'bën duhet të shkoja te ky berberi. And then I just thought like, okay, I go to the barber and I let him just do his thing. So te berberi dhe I thash më bëj atë prerjen e zakonshme. The clean cut, the Albanian clean cut. Tradicionale shqiptare. And how can I ask you? Were you in Tirana? Did you get the cut in Tirana? Yeah, it was in Tirana. Yes. In Tirana. And what about the prices? I'm just curious. What do you think compared? Yeah, no, for me it was really cheap because. Për mua ishte shumë lirë. E pyesim për të bërë krahasimin me Holandën. At least 3 times as much because në Holandë është të paktën 3 herë më shumë se sa ishte prerja e flokëve këtu. Madje këtu ndodhi çdo gjë. It almost felt like spa for me, like. Ishte një lloj spaje për mua, larja e flokëve, gjithë procesi që ka How much does it cost in Netherlands? Sa kushton në Holandë? If you like translate it, I think it would be like 35 euros. 45. 35 or 45? To 50. Oh, 45 to 50. Okay. Between that. Okay, deri në 50 euro shkon vlera e prerjes së flokëve te një berber në Holandë, ndryshe nga këtu. So it's worth it to buy the ticket from Netherlands to Albania, have a haircut and then go back. And have your vacation. Exactly, yes. I should do that more often. And here, how much did you pay? Po këtu sa pagove? 10 euros. Here it was 10 euros. Yeah, 1,000 lek, yes. How much in lek? 1,000. 10,000 lek. Less than 10 euros. What about you? Less than 10 euros. What about you, Fjeke? Did you try to get to go to a hairdresser? A ke shku dhe një parukere pyet të dashurin e ti? Barber, I went around the corner and there was like this beauty salon and I did curl my lashes. Ka qenë të një salon bukurie dhe ka bërë vendosje në apozjatjen e qerpikëve, më duket se tha. Ja, po, ka punuar me qerpikët, po nuk I kanë zgjatur ai shumë sa që duhet. Po nuk mori rezultatin që cilin ajo priste. So, what do you think about Albania? Do you think Albania is cheap or it's moderated? The prices are moderated. Si është Shqipëria? Është e lirë apo ka çmime të konsiderueshme? Compared to other countries at this moment. Krahasuar me shtetet e tjera? Është lirë. Duhet thënë që është lirë. And it depends also on where you are, of course. Por sigurisht varion edhe vendet e cilat ti ke qëndruar, ke shkuar, ke vizituar. I'm sorry, what did you say? In like like more like in Gjirokastër and Berat it's more expensive than at the coast. Gjirokastra and Berat është më e shtrenjtë se sa jugu, Riviera. But how much did you spend a night? Can you tell us maybe an average of the prices? Or how much did you spend for a night? Daily costs. Okay, daily costs. E pysim për çmimet, sa kanë harxuar? Between 20 and 50 a night. For a person or for both of you? Different places. For a person or for both of you? Yeah, both. Pra kanë harxuar 20 deri në 50 euro nata në varësi të qyteteve të cilat kanë lëvizur, por për të dy ata që I bie 10 deri 25 euro personi. U thot që Gjirokastra edhe Berati kanë qenë më të shtrenjtë krahasimisht me zonën tjetër. Interesting, because usually the cost is more expensive than other cities of the south. But yeah, zakonisht I thot Flori që jugu është pak më I shtrenjtë, po varet nga eksperjenca e tyre dhe çfarë kanë bërë. Maybe I said it the wrong way around. Yeah, I mean the coast is more expensive. Okay. Dakor. E kanë thënë gabim, domethënë ndoshta ka qenë një keq kuptim, një lapsus po. Jugu, domethënë Riviera ka qenë më e shtrenjtë se sa qytetet e tjera. And what did you do in Tirana? I'm curious.
I know that you can enjoy the nightlife in Tirana, but what else? Did you visit the bankart you told me before? Çfarë keni bërë në Tiranë përveç jetës së natës dhe bunkartit? Kanë shkuar në malin e Dajtit, kanë bërë atë, kanë shkuar me teleferik. Po. But actually, we have to say that like we came to Tirana and then the video came, and we only had 2 days, but that made so much fuss the video that we just couldn't do anything, and not anything, but a lot. We just walked around and went viewing Tirana, but still we have to come back to visit all the things and see everything, because actually the video was not good for visiting Tirana, because now we saw way less than we wanted. But did you record anything? So excited, and we were like in this rush. Ishte shumë interesante, thot. We didn't expect it at all that But of course, we went out for coffee a lot. Kemi pirë shumë kafe, kanë dalë shpesh për kafe 3 herë në ditë, as Albanians do. And we sat at the sunset at the Square. That was also a really nice thing. But actually, we still have to visit all the places. Sërish thot, duhet të rikthehemi për të parë vendin. We just have too less time now. So what do you do, if we can ask, what do you do for a living? Are you just vloggers, influencers, or just two? No. Just a couple who travel around. Çfarë punë bëni? At home, I make videos, but like just for companies and stuff. Por punë për kompani të ndryshme, është një prodhues. Yeah, sometimes of course, but por sigurisht TikTok-un me sa kuptova e përdor për qef. Yeah, I just graduated art school and I studied advertising. Ka studiuar në fushën e marketingut, sapo është diplomuar. Or with Max, and it's nice to just make a little compilation of your holiday, and I can send it to my friends. Por videot që ne kemi bërë, thotë kemi bërë për qef edhe për treguar, për demonstruar miqve tanë Shqipërinë dhe pushimet tona. That's the point that we want to discuss next. Like, what did your friends guys say? How was their impression, like, or what did they say from your videos? And what? Çfarë thanë miqtë tuaj pasi pan videot tuaja nga pushimet në Shqipëri? Did a good advertising about Ne kemi bërë një reklam të mirë Shqipërisë, edhe shumë miqtë tanë kanë thënë që na pëlqejnë videot tuaja, edhe e pëlqyen shumë. Did they had maybe another opinion before your vacations in Albania, for Albania? Yeah, well, I think it's also A kishin ndonjë mendim tjetër përpara se të shihin pushimet tuaja? And older people, because for instance, our parents, they remember a bit like more the old Albania. E mbajnë mend Shqipërinë e vjetër dhe na thanë kujdes sepse nuk është shumë e sigurt. Or they still had, for them it really changed the image. Ende për ta, but the younger people were already seeing ende për ta është pak e rrezikshme ose një farë mënyrë janë pak më kujdesshëm. Kurse të rinjtë të cilët e kanë vizituar dhe kanë parë Shqipërinë nga rrjetet sociale, Shqipëria është një vend mikprites. Ne nuk patëm asnjë incident, Shqipëria është një vend i sigurt, ja kaluam shumë mirë. Kështu që I think that you told this also to your parents and other adults. Yeah, so Albania is safe. We can say that Albania is safe as a country to travel. Yeah, really. Edhe ne mund ta themi që Shqipëria është një vend e sigurt. Sidomos ai punë e vërteton duke thënë që po, e vërtet edhe në krahasim me shtetet tjera që ne kemi vizituar. What is, if we can like maybe even discuss, what is something that you'd like to be added in Albanian tourism? Now that you have visited, now that you think, because, you know, let's be honest, right now, we can say that this year was Albanian year when it comes to tourism. We had a bunch of travelers here, a lot of influencers who visited Albania, and Albania, it was like, as Fieke said in the start of the conversation, it was like a hype to Albania. Ka shumë, sidomos bloggerë që kanë postuar dhe kanë bërë një reklam të mirë Shqipërisë. But we have had a lot of discussion in our TV shows that if these tourists sustainable, për turizmin e qëndrueshëm. Yeah, sustainable one. So does this number of tourists, will it grow our economy or not in a way? If we can say. So are those tourists the ones that spend a lot of money in Albania, or they just come here because it's cheap, they spend really less,
and then leave. A kemi në turistë që hargjojnë këtu, apo thjesht turistë cilët vinë sepse Shqipëria është e lirë dhe kursejnë pak edhe largohen? They will keep coming from now, but and especially Ka shumë njerëz të cilët what I kind vinë. of hope for Albania is that they can just keep it up and like how do you say it, like try to not let it overflow in some cities, and well, because sometimes if the big masses come, then it's also getting less interesting for people. I see. If you can maybe avoid that a little bit, and like not what I mentioned the example from. Ai po flet për numrin e lartë të turistëve dhe popullimin që mund t'i bëhet Shqipërisë, mund të bëhet pak më interesante në rast se ketë masa të mëdha me njerëz, thot ai. Maybe a bit cheap. Dhe sigurisht thot një nga arsyet që pse vinë turistët është për shkak se Shqipëria e ka ruajtur këtë reputacionin që është një vend jo I shtrenjtë. And you get more like the Italian vibe, and that's or something. Një vend që në përgjithësi ka pak të gjitha. Se tha bëra krahasimin edhe me Kroacinë, edhe krahasime me Kroacinë ishte në një farë forme edhe ajo çfarë unë nuk do doja thoshte që të bëj me Shqipërinë, që të ketë ndoshta ndërtime dhe vende të zëna kudo në mënyrë që të ketë plazh për. But did you stay in a public or in a private beach? Ja. A qëndruat në një plazh publik apo në një plazh privat? You see those things everywhere. I think I'm just really curious how Albania will be in the fall or in the winter. Kemi qëndruar kudo, jam shumë kurioze të di se si do jetë Shqipëria në vjesht edhe në dimër. Until now they are going to the beach. Po I them që jam kurioze të se si do të jetë në vjesht Shqipëria dhe po I them që edhe tani po shkojnë njerëzit në plazh. Yeah, that usually in Albania the summer is in a way postponed. Even September is full of tourists, and mostly we have to say that September and October comes a lot of people that are used to, let's say, a colder weather. For example, if in Albania we are not used too much to go to the beach on 25 degrees Celsius, maybe someone from Netherlands it's used to that temperature and feels a lot. It's like në Shqipëri për gjatë këtyre ditës, domos për ata të cilët preferojnë që ta bëjnë plazhin në mod pak më të freskët. Today, for example, is 28. Today it's 28. So everyone can go to the beach at this moment and have fun. It's 25 in Holland still, but for us it's like Sorry, can you repeat it again? Në Holland është 25 gradë. 25 gradë. Kështu që Still, it is warmer here. What do you think foreigners? I saw the forecast before I went, and Kam parë motin, thot më përpara. 29 degrees for like 2 weeks. Dhe ka qenë 29 gradë për 2 javë. 11 degrees. Who do you compare Albania with in Europe? You said before Italy or Me kë mund ta krahasoni Shqipërinë me një shtet tjetër në Europë? We see the influence from Greece and from Italy. Yeah, that are maybe the biggest influences that I saw. Pak me Greqinë, me Italinë. Really good Greek salad, so that's funny. Shqipëria bën sallatë të mirë greke dhe ka pica shumë të mira. Dhe ka pica shumë të mirë, kështu që është një lloj miksi mes dy shteteve. But maybe it's also because like there were a lot of Italians as well. Like, yes, it's true. Ka edhe shumë italian thot ai që ka gjetur në Shqipëri. Yeah, in Vlora especially you will find a lot. And in Durrës also. But did you eat traditional Albanian food? Or only traditional 9 days we ate only traditional Albanian food. Okay. And but I think that was also kind of nice because there were no really other restaurants. Yeah, you could eat pizza or traditional, but then we always went for the traditional ones. Kanë ngritur vetëm ushqime tradicionale, kanë gjetur pica dhe ushqime tradicionale kudo. Enough options for me as well. Like other You are vegan? Sometimes are really Are you vegan? No, I'm vegetarian. Just I don't. Vegetarian. Okay. Është vetëm vegetariane edhe po tregonte që ka pasur mundësi të hajë kudo. And the eggplant and we had like Patlıcan të mbushur besoj e ka fjalën. Platters we ate together was really nice. Yeah, the rice balls I really liked. Qofte me oriz.
patlıgjan të mbushur për shkak se Çiftësia në Gjirokastër, nëse do shkosh në Gjirokastër, because let me just say that Gjirokastra, when it comes to traditional menu, it has a lot of tasty food that doesn't have meat as their base. Yes. You know? So yeah, Gjirokastra, it has a good menu and traditional food that it tastes really good. But did you stay in a hotel or? Yeah, in general. Okay, in a hotel, so you didn't get your tent with you. Yeah, we also had like guest houses in the beginning in Gjirokastra and Kemi qëndruar në Bujtina, and then we get like në traditional hotele. breakfast, and we did our Airbnbs we had, and bed and breakfast, and, then we did a one hotel. Kemi qëndruar në hotel, në bed and breakfast, pra në bed and breakfast, We even did a tiny house in Himara. Në Himara. Yes. What about the transportation? Did you guys use public transportation? A përdoret We did transporti both. publik? We first went by public transportation Fillimisht to shkuam me Berat, transporti publik në Berat. Vlora to pick up a Pas car u there. kthyem në Vlorë, në Vlorë morëm një makinë me qira. Then we went for 1 week by car. Dhe and pastaj then we përdorëm went një with small buses again. makinën tonë me qira It actually dhe pastaj worked pretty kaluam good with the buses. me We thought autobuzet. like, Po në shkoj shumë mirë me autobuzet. Ne menduam që do presim shumë gjatë, po ja dole mirë. Tirana and you go. Vetëm ngrinim dorën dhe thonim Tirana dhe dikush ta merrte një autobus nga merrte apo një furgon na çonte në Are they that much punctual like public transportation in Netherlands, or you can even go late to a place? In Netherlands they are pretty punctual, yeah. But, në Holandë respektojnë I like the way how oraret. it went here. It was just shouting and like Kurse në Shqipëri kanë gjetur këtë metodën që shihnin dikë, bërtisnin në Tirana dhe kapnin transportin e parë publik që sigurisht ndalonte apo kishte një vend për të mirëpritur. Something that surprised you in Albania during your stay here? Diçka që ju ka surprizuar që qëndrimit tuaj këtu? Well, I didn't knew it was such a coffee culture, like Unë nuk e dija këtë kulturën e kafes. 12 in the nights. Yeah, and we drink coffee in the night and then we couldn't sleep. But Ne kemi pirë madje thot kafe edhe gjatë natës. Dhe s'na ka zënë gjumi. So the coffee culture, it was like something. What about something shocking that you think it would be interesting in a way, even ndoshta edhe pak interesante. Well, there was a lot of street cats and dogs, but Ishte they shumë were qenë all like edhe mace në rrugë healthy and stuff. They were not like që nuk filthy dukeshin të or- shëndetshme, Everyone që was nuk feeding the dukeshin cats mirë and the edhe dogs. pse gjithkush po ju And we shjente. heard this story in Gjirokastër, or it was Berat. Ne but ishim në the street Berat dogs ose në will, Gjirokastër protect the city and the stores, and that's why they will feed the dogs. dhe ishte because they will just, fuhej që watch out qenë for në atë this- qytet të mbronin qytetin, prandaj gjithkush tregoi i dashur dhe ju ushqente ato. Ja, ky ishte një moment që ju kishte bërë përshtypje. What about the service? Po shërbimi, Do you get the service you pay for? si ishte shërbimi Yes, more than për that. cilin ju keni paguar? More than So that. interested. Më shumë se sa Did you aq, leave madje. tips? I'm Like curious. all guest houses wanted to help you like 2 steps further than you were normally. Gjithkush na ndihmonte, përpiqej të na vinte në If you ndihmë. book something, like you can even ask them to rent a car for you, or whatever, and like they go, oh yeah. Before you know it, like they arrange. Pra gjithkush përpiqej të ndihmonte, madje të organizonte momente nga udhëtimi i tyre. Jam kurioze sepse flite u fol shumë edhe për bakshishin. Was everybody on the streets? Did you leave Yeah, everyone was very tips? curious. Did you leave tips? Po nuk është pjesë e kulturës së tyre. Sepse jam kurioze. And we maybe one. In general, yes. Yeah, we didn't really know because it's really normal to leave tips wherever you go in the Netherlands. So we did it. Ne nuk e everywhere, bëjmë and thot, sometimes po. Nuk e we were, bëjmë like, thot really në Holandë. Happy and grateful for this. Pavarësisht to që e treguam që ishim shumë të lumtur për shërbimin e tyre. Mirë, ne t'i falenderojmë nëse nuk kemi më pyetje të tjera për çiftin i cili ka kaluar 10 ditë fantastike të paktën edhe nga videot që na ka reklamuar edhe në rrjetet sociale, TikTok kryesisht, se sa bukur ka kaluar në Shqipëri dhe ka menduar dhe një udhëtim tjetër. So,
You're going to come back, you told me, again? Yes. Right? Yeah. We are definitely planning We still on it. have to save up some money and then we will be back. Okay, you are welcome. More than welcome, Yeah. maybe in our studio the next time. You are Thank you very very welcome. much So, for having you. Yeah, and Thank you. then we will check about your videos for the other experiences too. Thank you very much Thank for you. being on the interview in the morning I with will us. be more. Ja. Mirë, faleminderit shumë që ishin në intervistë me ne edhe një herë dhe mirë presin patjetër në Shqipëri duke qenë se do të rikthehen në udhimin e tyre.